Kush do vitë më puthi tani me njëherë do t'jeci mbarë gjatë gjithë vitit. Mbarë do në shkoj të gjithëve. Është vit i rëndësishëm këy për ne? Apo jo, Besa? Po, shpresojmë që këy vit të jetë ndryshe nga i tjetri. Shpirti papit. Po për mua s'ka puthje kështu? Po pak të jetë me shpirt nga tjetë. O, t'ju përqafoj fort, fort. Po një selfie s'doj, bojmë neve kështu si që jemi? Po! Nuk ishte kjo atmosfera me të cilën vijoi viti që sapo hyri. Viti që mezi pritëm të hynte, na solli, ose më saktë nuk na solli çfarë premtoi se do të sillte. Me konkuru këtët edhe shpresoj që mu pranu edhe me vazhdu. Si shkoj sot? Procedura rutinë, në lodhë. Do me thënë në rutinë? Po shko në një vënd, dërë këtë si vinë, thonë do të telefonojmë neve. Do me thënë në këtë lodhësh. Ti mos u mërzit, një shala bëhet ajo që kejë sot në në tre. Po normal, unë atë dua. Por si kur mërzitet një riu, kur nuk me përgjigje pozitive për atë që kërkon. Do vi lali jodë sot në ti, që do të hejtë sa më mirë. Dhe në televizion, vajza duhet keri parasysh një gjë shumë të rëndësishme. 5 pyetjet bazë të gazetarisë, që është kush, kur, ku, pse dhe çfarë. Të kuptuat. Por vetëm se gjithçka duhet bërë brenda 1 minutë e 30 sekondash. Duhet jetë e ezauruar. Ti Besa dhe ti Daniela, duhet se keni pak brumë, kështu që mund dilni në terren nesër. Dakor? Okej. Të jo bëjmë një provë si kaj lajmësh. Faleminderit. Isha e lumtur atë ditë. Isha e tëra një buzëqeshje që tregon gëzimin e plotësimit të një ëndre. Sa e sa herë kisha vendosur veten në ato ambiente, pran kamerave e lajmeve. Më duki se po bëhesha ajo që doja të isha. O, bo, bo. Po qa bën me, qa më ri ashtu kotë? Qomi nuk e shikon si u këputa, hajde mi qomë ndimo.
Lere se nuk e le Facebooku atë. Ah, Facebooku i kësaj. Shumë i talentuar. Realisht nuk di si të bëj. Është shansi i mirë, pastaj gjysmën bursa e kam. Po ti gjithmonë këtë ke dashur. Pastaj balerinën të ndekan më shumë shanse. Po pra po, po kam hallin tom. Pse nuk vjen dhe ti me mua? O, e kupton çfarë ka përcimi i madh është për mua Olc. Familja më duan pranë, vllai. Plus që unë nuk është se e kam më shumë qejf larguam nga Shqipëria. Atë pra thua që nuk do të vish. Mos fshihemi kot pas gishtit. Nuk po fshihem pas gishtit, Olc. Mos thuaj ashtu, ti vazhdo. Rrof që na tregon rrugën. Duket sa e vlerëson këtë lidhje. Mos thuaj ashtu. E unë nesër. Unë do shohë të bëj. Kanë të shtemë. Normal, nuk e shtuash. Basë nuk kemi shtemi fare. Më mirë ike. Pafshe, Molc. Klude mos më gjyko. Që pas ke këshu? Hiq mi hiq. Që ke këto fëtërë? Ke bëllafa? Nuk është fajti. Prap ma të mua bet në Italisa i. Po shumë rasti mirë, o gocë. Po varja, o gocë, pak quna ka. Nuk e kam të lete, kupton ti. E djeti, di gjo, po ke qitë verën para, do ke shumë mundësi. Plus që është ator do fillosh dhe punë. Shpresoj. Edhe vera e varfër. Asgjë e veçantë. Ndonjë ditë plazh, ndonjë dalje në darkë për ndonjë kafe. Shumë shënime dhe mbyllje në vetvete. A po, ishte edhe admiri. Përshëndetje. Një makjato të lutem. Problemet që makjato, makjato. Në jo mëlcim, në jo akullore, apo do alkoholike. E jo, faleminderit. Një makjato të lutem, se kam pak. Leme, o goce. Boj sufle. Mu i tjetër Jack Cola, se nga nga ngellë, ma një nga Amerika kjo punë. Tedo Lili më tha që kështë diçka të rëndësishme për të më thënë. Po, më regullë, po, ti e di, unë kam ja 10 vjetë në Amerikë, me vlajnë kena boj klubë të, jena kapi, që me gjithë se të që kjo punë e krizës po dalohë dhe në Amerikë, po njët. Mos më thuaj që më thire këtu për të folë për krizën në Amerikë. Po jam e gocë. Po me që jam stabilizu, thash po krijoj lidhje serioze, edhe ato të shtëpisë më folën mirë dhe Tedo Lili më tha që je perfect. Unë nuk jam ajo që kërkon atë mirë, unë nuk jam perfect. Po më duket se e morë për tërës në gocë. Të lutem shumë tani, më duke shumë djali mirë, por unë nuk e kam në mëndë martesën.
aq më pak të largohem nga Shqipëria. Po mirë më ç'të them. Më vjen keq. Ju pafshëm. Bye. Erdha. Tregona i gjë. Po Lora, kurse ishte i çmendur. Pse më? Po sa shkova unë aty, filloi duke i thënë kamarierit, kamarier një suflete lute, një xhek. Hajde, më hajde se ka lezet shefave kështu mos bëj kotë. Do më thon ti ku dhe i shans të. O, sot e ma. Nesa, hajde se vjen shtatori, fillojmë punë të dyja tash. Mos i ka që sigurt më. Jam, jam. Po më çka kishë çesh buza? Blandi. Ha. Më thot që të shkoj të atakoj të hënën. Unë tu që rasin të hënën. Pritshmëria ishte e madhe. Më në fund diçka do të shkon të mbar. Kisha vetëm një dyshim të vogël për vlerësimin profesional. Në fund të fundit, puna për mua dilte mbi gjithçka. Fillova të shoh vete në televizion, e ato net mu duken të p... Zueshëm në gjithë planetin, njerëzit në anë të ndryshme të botës e presin natën e ndryshme të botës. Hapi, hapi syt, se dëshirat e tyre do të plotësojnë. Ja, ku i ke i shoqen? Po e një shoqen një brinë në të? Nuk e njohme. Nuk e njohme. Jo, me nuk e njohme të ja, bja e botës. Me pesa e marrë në shkollë. E po unë nuk i bëj dot ca gjëra. Si me nuk i bëj dot ti ca gjëra? Pa ja, me se t'je e mundje madhe, t'je... Kushe di si që tu këtë vetja kësaj, nuk e bëndot kjo. Të bëhem servile, t'ju lëpim ignorantëve dhe perverzve. Po edhe servile t'bash. Nuk mjafton që moqën mua nga puna, si do të qasë njeti? Duhet jetosh me situatën. Po jo, ba, kam arsye. Ajme, atëli, t'kam thëllë t'i dalë zotë vetës, po joti, hundën për pjeti. O, jo mërba, po kjo ka arsye, mërë, kjo ka arsye t'mdhaja mërba. Po që arsye shkërkon ti, maj? Ti duhet bëje punë që t'kërkonin. E t'ria aty dite na deri sa ta bëje. Po më thua ti mu arsye. Kush jeti, maj? Bia kujt jeti? E Rockefellerit? Ma mbyll gojen aty. Ha ta ngërlikja. U bo kjo me pas ta ngërlik. Nuk kam ta ngërlik, po as kurv nuk bëhem dot. Qarë thej ti, maj? Kujt ja përdorë këtë fjallor në shpitin? Lere, lere!